SPAK regjistron procedim të ri penal për Veliajn. Belind Kolliçi do mbaj përgjegjësi për çdo krim që ka kryer. Belind Kolliçi ditën e djeshme u bë publike në media kërkesa zyrtare e prokurorisë së posaçme për marrjen e të dhënave financiare për Erjon Veliajn dhe familjarët e tij të afërt. Shumë kush mendoi se bëhet fjalë për një hetim të thjesht pasuror, por ndërkohë në shkresën zyrtare të SPAK, drejtuar bankave të nivelit të dytë dhe në dijenin tonë dhe të institucioneve të tjera, citohet. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka regjistruar procedim penal në funksion të të cilit kërkojmë të na vendosë në dispozicion çdo informacion lidhur me veprimet bankare dhe çdo transaksion financiar, të kryer brenda dhe jashtë vendit për shtetasit e më poshtëm. Erjon Veliaj, Ajon Lazoca, Arber Veliaj, Shqiponj Veliaj. Nga sa kuptohet ka kjo shkresë SPAK, prokuroria e posaçme ka regjistruar një procedim penal mbi bazën e indicieve dhe në funksion të të cilit kërkon të dhënat financiare dhe lëvizjet bankare brenda dhe jashtë Shqipërisë të këtyre shtetasve. Pra po kërkohen parat e korrupsionit të pronarit faktik të inceneratorit Tiran dhe bandës 5D Erjon Veliaj, si brenda ashtu dhe jashtë vendit tonë. Ky hajdut që qëndron ende në zyrën e kryetarit të bashkisë Tiranë, me votat e blera, me paratë e krimit dhe të korrupsionit po hetohet për disa çështje.